Lavdi dhe falendrimet i takojnë vetëm Allahu Xhaleshanuhu, salavatet, selamet qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për shëndetjet tona qofshin për familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për sahabët, për dhe për të gjithë ata të cilët ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e Allahu Xhaleshanuhu deri ditën e gjykimit. Vllazën, shpesh herë ne dëgjojmë të tjerët në përgjithësi njerëzit se thonë, pse ti dëgjoj lajmet për Palestinën, kur unë nuk do të kem as të dobi jashtë se do të ndjehem keq dhe do të kem keqardhje dhe dhimbje në zemrën time. Pra atëherë, ma më mirë mos i dëgjoj. Rahat. Unë them, apo ne duhet të themi, dëgjoj. Dhe ndjej dhimbje për ata, që të ndjejsh vetën se je musliman. Ndjej dhe ndjeki ata, që të ndjejsh vetën se je një antar apo një pjesë e umetit. Ndjej dhimbje, do më thamë të gjoj ato, që të ndjejsh vetën se po e ndan dhimbjen me vllazit tu musliman. Ndjej dhimbje sepse umeti ka nevoj për ty dhe për duaja tua. Pra, ndjej dhimbje, sepse umeti është i nevojshëm për ty. Ne nëse marëm të analizojmë, shumë ka një videoklip shumë i shkurtë, është një fëmijë i Gazës del në natyrë, ju e dini Gaza si është tash, dhe ato vendet si janë të dërmume, kretë shkatrume, dhe ai përsëri ndjehet i lumtur, dhe thot, o sa qiellin e bukur që e ka Gaza, do më thonë nuk ndjehet pesimist, pre muslimonit kërkohet që vazhdimisht ai të ndjehet optimist, se prej optimizmit vjen lumturia edhe zgjidhjet, ka zgjidhje prej asaj. Ndërsa prej pesimizmit vjen vetëm dështimi. Një dietar shumë mirë e shembullon periudhën e sahabëve e shokëve të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Ata thot me bëmat e tyre, me përpjekjet që kanë bë ata për islamin, mund të shëmbullëm thot si një kopsht, i cili ka lullet të ndryshme, dafine, dhe aty pari kur kalojnë njerëzit, ndjejnë erë të këndshme. Edhe pamushme është që ata të kalojnë aty pari, edhe spaku mos e kthejnë kryer. Edhe spaku të ndjejnë atë aromën e këndshme që del prej aty parku, ato prej aty kopshti. Normal se për me ndërtu një kopsht të tillë, kërkon mund, kërkon përpjekje, kërkon që ne të japëm energjinë tonë për të ndërtuar atë. Normal se ato dafinet, ato lulet ati që janë, duhet të ujiten, e ndonjëherë bëvaki, ndonjëherë ato duhen jo vetëm ujë, por duhet të
ujitën edhe me gjak. Edhe mu kjo është ajo që ndodhen me Palestinën. Ata një gjë të tillë kanë të qartë. Por për fat keq, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ndërtuan një kopsht të tillë, sa që edhe kush dëgjon, para me ndonë edhe kush dëgjon, për atë ka ëndjet ka loja të i pari. Ju e dini të njëtën gjë edhe muslimat të Gazës njëtën gjë e bonën. Nuk e di sa me qindra ka të cilët e deklerojnë tani islamin vetëm për veprat e mira dhe për mundime që ata i jetojnë edhe i përjetojnë në Gazë. Thot, çfarë njerëz janë ata? Si mundet njeriu për shembull të granatohet? Spitalet të granatohen, shkollat të granatohen, xhami të granatohen, kisha të granatohen, mos ngel asgjë edhe përsëri kur të pjesër ata e përshkruan atë mundim, por përsëri thot elhamdulillah. Çfarë njerëz janë këta? Si mundet njeriu domethënë ta bëjë një gjë të tillë? Edhe prandaj kjo atyre u le përshtypje edhe thonë, ne duke i pa mundimet e tyre ne e pranojmë islamin. Me qindra ka, me qindra. Por për fat të keq, ne çka bënëm me atë kopsht? Ne muslimat në përgjithësi, ne atë kopsht e shëndruam në vend të mbeturinave. Jo që kur të kaloj atë i pari, mos duhet të kaloj e sepse duhet të ndjej erë të keqe. Por bile edhe kur dëgjon për atë prej se largi, nuk ka dëshirë në dëgjoje. Pra të bëhemi, pra atyre që të kontribuojmë në mënirë pozitive për islamin. Të japëm një pasqyrë të bukur, njësoj si që edhe në muslimant në Gazë, në Gaza, me ato mundimet e tyre, me përpjekjet e tyre, edhe inshallah, lusim Allahu Xhaleshanuhu që në fund të kenë edhe fitore, inshallah. Pra kjo ishte shkurtimisht një mësim i shkurt të cilën ne duhet, dhe më thënë, të përjetojmë edhe të mendojmë pakës më ndryshe, të mendojmë edhe për përmisimin e vetës tonë, edhe të ndjejmë atë mundin dhe dhimbjet e tyre të ndjejmë si dhimbjet tona, sepse të gjithë e dim hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, besimtarët që janë si një trup, pa marë parasysh në cilën pjesë të trupit të dhenë, atëherë i gjithë trupi ka zjarmi, pra nejna një umet musliman dhe më thënë në përgjithësi të gjithë. Pra Allah u zërëshanu në bëfë për të tilëve, ila in ahsana kelamu ablagha an-nizam, kelamu Allahi l-melik l-aziz l-mandib.